Këshilli i Qarkut të Shkodrës ka nderuar me titull mirënjohje e dy emrat të cilët u persekutuan, u vranë dhe u internuan nga regjimi komunist në Hotit të Malësisë së Madhe. Të pranishëm kanë qene dhe kandidatët për deputet të Qarkut Shkodër, të cilët kërkuan votën e demokratëve të Malësisë së Madhe, për të mos lejuar bijtë e persekutorëve të jenë në pushtet. Sot përse i pushkatojnë, për një mënyrë tjetër, pushkatojnë në përmjet varfërisë, sepse kanë kriju një sistem presioni dhune psikologjike që fatkecisht njerëz po marrin vendime ekstreme ty dhan fund jetës. Kush ato prind që nuk mund t'i ushqejnë fëmijët e tyre. Ato tri që kanë humbë shpresën në këtë vend. I kemi të gjitha drejtat e Zotit që mos t'u japim votë persekutorëve të kësaj shtresë persekutuar. Pra, ne duhet jemi më të bashkuar se asnjëherë tjetër që jo vetëm të dënojmë etrit e tyre, por të dënojmë edhe bijtë e tyre sot që kërkojnë votën. Pra të persekutuarit me votën e tyre, me datën 25, por gjithë qytetarë shqiptarë, gjithë Malësia e Madhe, duhet i kthejnë dinjitetin Malësisë Madhe dhe të votojmë bindshëm. Shoqata e ishte për ndjekurve politik ka dhënë mbështetjen për Partinë Demokratike në zgjedhjet e 25 qershorit. E kanë rrethu me hekra dhe tela me gjamba demokracinë shqiptare. A duhet jemi ne kaq tolerant ndaj djemve të atyre që na vranë djemtan? Unë them se jo. Dhe demokracia na mëson që ti themi një herë mirë ndal këtyre barbarëve që quhen rilindas. Sa rrave vota është besim. Është besim sepse çështën kombëtare e ka kryefjalë Partia Demokratike e Shqipërisë me kryetarin e saj Zotin Lulzim Basha.